Si Penelopa u tritën nënat mbi këto vegjë. Briz pas brizi kështu kanë indur dhe kështu kanë pritur që të kthejnë burat e djemt nga kurbeti. Prit e prit, një pritje e gjatë, një pritje e pa fund. Gjithë botave në vinë, por ai burim pse nuk po vjen. Dhe endin kështu pëlhur nevojtjeve dhe të halleve. Sa herë që vinë në vendindje, qëndrojnë në një pikë të lartë dhe nuk ngopen me pesazhin. Malet, liçeni, apo ishulli i vogël. Mali Grad që lëndron në mes si kapele magjike. Ne jemi të dy nga këto anë, nga Gollomboçi e Beznishti. Prespa jon, me 9 fshatrat dhe rreth 5000 banorët e vet, të gjithë të krishterë, përbën një minoritet të vogël Maqedonas, i cili prej kohësh bashkëton me popullin vëlla shqiptar. Me të ndan hallet, me të dyfishon gëzimet. Të gjithë fshatrat janë ngritur buz liçenit të Prespës, por ujet nuk ngjitet në shtëpitë e tyre. Mungon dhe infrastruktura më elementare për ta kthyer ujet e liçenit të kulluar në jetë, për të pirë, për të larë apo vaditur. Si në kohët primitive, ata vazhdojnë ta marrin ujet me krah, ngarkuar në kafsh, dhe të hapin puse që duhet arrin thellësinë poshtë nivelit të liçenit. Edhe toponimia, sigur me pjesë në destinën e bashkëshatarëve të mi. Mali më i lartë, nga mungesa e burimeve të ujit, quhet Mali i Thatë. Fshati më i madh quhet Pustec, që do të thotë i shkret. Ndërsa një fshat tjetër, Beznisht, që përkthehet asgjë. Si pasurinë më të madhe, ata vlerësojnë gjuhën e tyre antare maqedonase, që ruajnë me xhelozi dhe kultivojnë nga brezi në brez. Në shtëpi, në rrugë, në lotra, në punë, në të nëndë fshatrat, dhe gjonë të tingëlloj aqë bukur maqedonishtja. Zënë që atëri pip, do stëtë, izlazin e tamu. Në tolku vrime në vada në... Prindrit e mi kanë jetuar në të fshatë të vogël që quhet Gollomboç. Babai donte që unë të trashëgoja zanatin e ti, të bëhesha mësues. Dhe unë e bëra këtë. Ndjej mirënjohje për ti matë, si që ndjej mirënjohje për të bashkëshatarët e mi, të cilët shkollës e fshatit i vun emrin e Timetit, Sterios Pase. I mu ka gjithë qëta për ato, që ti ma me të nësë në qitajnë? Ajde, Ana. Majkovi në se zimja vika, këtë glava moja nikna, këtë majka të atë kolljubev, këtë kamerë sot me znaje, prededovci këtë bilje... Pas luftës e dytë botërore, të nëndë qatrat kishin vetëm një mësues. Sot, çdo fshat ka shkollën e vet fillore, ndërsa zona ka dy shkolla tetëvjeçare dhe një shkollë të mesme, me rreth 900 nxënës dhe 45 mësues, të gjithë të shkolluar në shkollat e larta të Shqipërisë. Në Vistinski ot Marko jashtë në Uliça. Lëvizja lire e njerëzve që filloi në vitet 90 pas shëmbjes së komunizmit bëri që burrat të ikin prapë në kurbet. Kështu në fshat, më së shumti syri të sheh vetëm gra që bëjnë aq punë të rënda sa të dhem shpirti kur i vështron. Paleti filmoje me kamera, siç patëm në rastin të fiksojmë. Jo të gjithë kthehen gjallë nga vendet e huaja. Ka nga ta që humbin jetën në mosh fare të re. Nënat, gratë, apo të fejuarat, si pas zakonit, veshin rrobën e zezë si një mbulesë të mërshme me pikëllimi. Krejtë rastësisht, u gjendëm sot në këtë mortë, ritualit e cili të kujtonë vajtojcat e tragedive të skilit.
Ato po vajtojnë kështu humbjen e jetës së një djaloshi kurbetli. E vajton nëna, e vajton e fejuara, e vajton gjithë fshati. E vajton edhe liqeni, që e përcjell dhimbjen anë mban brigjeve, gjë në malet e larta. Freske e liqenit më sjell kujtime, për të parët e mi, për njerëzit që kam takuar në jetë, për bashkëmoshatarët, të gjithë janë të dashur për mua, ashtu si që është edhe ky liqen, që është pasuria me madhe kësaj zone. Liqeni i Preslës ka një sipërfaqe prej 285 km katror. Këtu bashkohen tre shtete, Shqipëria, Maqedonia dhe Greqia. Ndoshta në një ditë si kjo, plot diell, mes pulbardhave e pelikanëve të rrallë, u thonte në këtë liqen edhe gjyshi e stërgjyshi im. Dhe përse? Për të qetësuar shpirtin në shtëpinë e Zotit, për të ndezur një qiri në kujtim të atyre që nuk janë më. Të njëjtën gjë po bëj edhe unë për to. Presva është një treve pasur me kisha. Kisha të tila, të futura në përguvat e shkëmbinve, ju ndoshta e keni parë vetëm në malin e shenjtë të Athosit në Greqi. Këto kisha janë të ralla jo vetëm në Balkan, por edhe në Europë. Ato u përkasin shekujve 12 dhe 13 pas Krishtit dhe frekuentohen regullisht edhe sot e kësaj dite. Ndjehemi krenar me të parët tanë, të cilët kanë arritur të ndërtojnë monumentet të tilla të ralla dhe që i kanë ruajtur ato brez pas brezi. Njerëzit këtu janë shumë të lidhur me njëri tjetrin. Ndoshta në pasurimin e shpirtit të tyre kanë ndikuar peizazhi poetik. Ndoshta kanë ndikuar jeta e varfër dhe ashpër. Kush e di? Një gjë është e sigurt. Tradita dhe zakonet prispjotët i ruajnë fort. Kjo vjet re sidomos në festën e 30 korrikut, ose si shquhet, festa e Shënëmarisë. Në 30 korrik i madh e vogël vjen këtu, e tër krajina me të nëntë fshatrat e saj zbarkon te ky manastir i vogël që mbanda ai emrin e Shënëmarisë.
një jenë të rindë. Këtu nisin dashurit të reja, këtu bëhen fejesët. E kur vjen viti tjetër, të dashuruarit kurorzojnë në kishën e Shënëmërisë. Është një fest popullore që të parë tanë në alan trashëgim e që ne nuk e arruam edhe në ato vite kur predikimi fest quaj herezi. Festa e 30 korikut ka bekuar për herë dashurinë e bashkëfshatarve të mi. Pranë këti liqeni kemi lindur, të gjithë bashkë, shqiptarë, maqedonas dhe grekë. Thithim të njëtin ajër që freskohet nga këtë liqen, dhe kemi vuajtur të njëtin fat të hidhur ne banorët e Ballkanit. Po të ekzistoj dëshira e mirë, gjithmonë do të gjendet një liqen që do të në bashkoj, një këngë, një fjalë. Se fjala e lashtë të thotë, sa ka jetë, ka edhe shpresë.